në emër të zgjedhësve që përfaqësoj, betohem se në të gjitha veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të Bashkisë së Tiranës dhe do të punoj me ndershmëri e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies së tyre. Betohet. Betohem, Zotin Limon. Do të ulim taksat që të normalizojmë çmimet. E dyta, do rrisim fuqinë blerëse. Kam paguar 4000 ca lek të vjetra, kam paguar taksën e gjelbrimit dhe më thanë që të paguar rregullisht çdo muaj. Ne jemi të papunë, jemi me ndëtim ekonomike, të sëmurë jemi, gruan e kam të sëmurë, për taksën e gjelbrimit nuk e paguajmë dot muaj për muaj. Ndaj dhe unë ju them sot se ulja taksave, heqja e mbi 60 taksave dhe tarifave vendore. Nuk është slogani im politik, është zotimi im dhe unë do ta bëj realitet brenda javës time të parë si kryebashkiaku juaj i ardhshëm. Ka ngritur taksën, ato që kanë patur 1 milion e gjysmë deri në 2 milion, do kanë bërë 2 deri në 3 milion. Po dhe taksa e pastrimit ka qenë vjet 68.000 lek, ne kanë bërë 83.000 lek. Unë i konsideroj përgjegjësitë mia kryesore këto. Nuk i konsideroj diçka që s'kan bën me bashkinë. I them Lulzim Bashës që në lidhje me taksat, në gënjej hap të zi. Premtoj ullje taksat, por i ka rritur në maksimum. Ndjeve tregtarve të tregut ushqimor këtu, në krasim me vitin e kaluar, taksat kanë hardhur me shtesë. I tjilë është rast e hipotekave, zgjidhjet cilën unë do t'ja japë, brënda datës 15 nëntorë, gjdo familje. I siguroj se dërgimi këtyre dosive në Ministrinë e Drejtësisë, nuk do të thotë që ne do t'i humbim nga sytë, por do të mbajmë sytë tona deri sa të shikojmë zbardhjen e plotë të regjistrimit për secilin prej këtyre 124 objekteve që Bashkia e Tiranës tashmë të pajisur me lejë shfrytëzimi i konsideron të gatshme për të përfunduar procesin e hipotekimit. Disponojmë të gjitha faktet dhe dokumentat që të gjitha objektet që deklaroi kryetari i emëruar e kanë marrë lejen e shfrytëzimit nga administrata e zotit Rama dhe këtë e provon në letrën e tij që i drejton kryeregjistruesit të Shqipërisë Lulzim Basha, ku i kërkon cilat nga objektet kanë marrë hipotekë që janë çuar nga Bashkia e Tiranës me leje shfrytëzimi. Atëherë le të dalë ky kryetar bashkie dhe t'i thotë qytetarëve të Tiranës, një objekt, vetëm një objekt nga ato që ai thotë që nuk kanë marrë lejen e shfrytëzimit. Le të bëj publike listën e objekteve që ka pajisur me leje shfrytëzimi dhe t'u tregoj qytetarëve se cili është mashtrimi i tij i madh, pasi ne disponojmë gjithashtu dhe të gjitha numrat e protokollit të korrespondencës së Bashkisë së Tiranës drejtuar hipotekës në lidhje me të gjitha objektet që janë çuar me leje shfrytëzimi të pajisura nga administrata Rama. Në asnjë moment nuk kam pretenduar se jam unë ai që kam firmosur këto 123 leje shfrytëzimi. Duke firmosur këtë letër, shpreh bindjen se Bashkia e Tiranës tashmë të pajisur me leje shfrytëzimi i konsideron të gatshme për të përfunduar procesin e hipotekimit. Në asnjë moment nuk kam pretenduar se jam unë ai që kam firmosur këto 123 leje shfrytëzimi. Duke firmosur këtë letër, shpreh bindjen se Bashkia e Tiranës tashmë të pajisur me leje shfrytëzimi i konsideron të gatshme për të përfunduar procesin e hipotekimit. Në asnjë moment nuk kam pretenduar se jam unë ai që kam firmosur këto 123 leje shfrytëzimi. Betohem. Sot paradite kam qenë në bashkinë e Kamzës. Kam blerë të njëjtën bukë si kjo, 800 gramshe për 60 lek, për 600 lek të vjetra. Kjo është buka që kam blerë për 600 lek. Kjo është buka që bleva këtu për 800 lek. Dëfrimi më tha që edhe ai donte ta shiste bukën me 60 lek. Po të kishte mundësi. Mi po taksat bashkiake këtu janë disa herë më të larta se sa në bashkitë dhe komunat për rreth Tiranës. Po çmimi i bukës 800. Ja. Ja listrat. Ja. Ja. Betohem. Problemi i përditshëm i ushqyes kanalizimeve do të jetë përgjegjësi kryesore, kardinale e përditshme e Bashkisë Tiranës. Po do ishka. Sa muaj ke pa ulë? Ulë? Po. Gati mbi 4 muaj. Dhe ti jemi debitor, hajt. A ma që të shtri unë zorën e një prendi, e të marë të jema talë ujë, ashtë top. Zotim Limon. A ka të bëjmë me cilësin e jetës në Tiranë? Me cilësinë e jetës së qytetarëve të Tiranës. Ajo,
duam buk, ne duam të drejtën ton që bashkia t'na lej për pun. Vetëm venet e punës ke kanaqët, nuk duam pun tjetër. Bashkia na erdi, na blokoj pikën, ne duam tani që gjithë qunat të dalin për pun. Po bashën erdi këtu bashën, na mashtrovi këtu bashën, neve që ja dhanë votën bashës. Po erdi të na mashtru me ropë me 5.000 lekësha. Gjithë tu i dhënë lekë bashës, ropë që ja dhanë votën. Zotim li bërë. Të i mishë do vjetëm, se u kam 5 gocë. Ku ti qoj në të 5 kalamaj që i kam? Tja qoj bashës ti majke shpje vetë. Se për të lejës më lejë nëjtë punoj. He? Mua e i zotë i shpjes ka dhanë 5 dita fatë, se kam 2 javë që s'kam dhanë lekë të shpjes. Ka dhanë 5 dita fatë. Ku ti qojnë mas 5 dita që kalamaj? Ti ki të feke bashkije për para. Apo ty përnë me nej pa latë të udhë me gjithë kalamaj të poshtë. Se s'kam qërbaj tjetë. Ku të hanë? Ku të shkoj? Zotim li bërë. Ne do të përparsojmë punësimin e gruas dhe kushtet barabartat pagesës dhe të punës për gratë të qytetë. Vjen drejtori policisë bashkiake nga zyrat e tij dhe direkte tek zyra e inspektores Anila Çobani. Ai nuk priti që ajo të ngrihej, ka hedhur tavolinën, e ka marrë zvarr atë, i ka futur një grush në stomak, ka rënë për tokë. Unë shkova ta ndihmoja, më kapi dhe mua më ra. Zoti më bën. Për mua që nga dita e parë deri në ditën time të fundit në krye të bashkisë Tiranës, Këshilli Bashkiak do të jetë përfaqësues i interesave të qytetarëve. Unë nuk i kam darë dhe nuk do t'i ndaj kur këshilltarët në të majtë të djathtë, po do t'i ndaj në përfaqësues të interesave të qytetit të Tiranës. Me mashtrime, kurthe politike në këtë këshill nuk rendon. Kurthe të keni, gënjen. Mashtron s'ke kërkuar asgjë. Tramvaj do të jetë një zgjidhje për arteret kryesore. Brenda 12 muajve të parë do të nisin punimet për tramvajin Kino Studio Kombinat. Betohem. Për mua ju jeni të parët. Tirana është e para. Jo më larg se dje. Një shoku tim e parkoi diku makinën ku nuk kishte as shenja mos parkimi as gjë edhe karotreci e mori. Si e morët vesh që kishte marr bashkia? Ju desh të pyeste vërdall dikush pasaj aty që ku e kishte parkuar makinën i tha që është marr me karotrec. E kanë marrë për 5-6 minuta, se marrë vesh fare. As lajmime s'ka, as jo s'ka, as. Është shumë keq. Duhet sinjalistika tjetë e qartë, e sakt. Tjetra duhet ketë seri të ndryshme para lajmërimit. Veprimet me karotres duhet bëhen konform kërkesave ligjore. Në asnjë rast karotresat nuk duhet të veprojnë pa praninë e policisë rrugore, pa praninë e policisë bashkiake, të cilat duhet në çdo kohë të lënë gjurmë për tërheqjen e mjetit kudo që të ndodhë kjo. Pasi ka pasur raste që jo vetëm të interesuarit nuk gjejnë mjetet e tyre, po mjetet edhe kanë humbur. Në fokus është mënyra se si do ta zhvillojmë Tiranën. Është një masakër në mes të kryeqytetit Shqipërisë. Është një pabesi e madhe e kryebashkiakut që është prononcuar fuqimisht për një Tiranë të gjelbër. Këtu bëhet fjalë për një tumor, për një zhvillim tumoral të këtij qyteti. Për mua si qytetar apo si ambientalist ka rëndësi që pritet një pyll dhe nëse do jetë rrugë kjo, e po mendojmë që do jetë një rrugë, atëherë do merrte 10 metra maksimum, 10 metra gjerësi, edhe jo 100 metra gjerësi apo edhe ato që kanë në mendje. Shpejt, kështu si ky vend që ju shikoni këtu, i masakruar do të masakrohet i gjithë parku. Kjo është precedent shumë i rrezikshëm. Betohem, zotin limon.